jemi të gatshëm të marrim përgjegjësi, jemi të gatshëm të premtojmë, po jo vetëm, por të zotohemi, se disa gjëra do t'i çojmë përpara, dhe ne i çojmë përpara dhe nuk i kemi vetëm fjalë goje. Ne e dim përgjegjësinë e votës të cilën ju e jep. Ne me këtë përgjegjësi jetojmë për ditë, jetojmë edhe në këtë fushat dhe nuk kemi dilema që pas kësaj për gati dy javë, Alianca për Shqiptarët do t'i fitoj zgjedhjet, Shqiptarët do të çlirohen, edhe aktivistët e BDI-s që i detyrojnë nga friga, shkojnë grisin, pankarta e pamfletat Aleancës, kote e kanë. Numrimi për mbrapsht ka filluar, duhet edhe dy javë, ne ju premtojmë edhe atyre të cilët i detyrojnë që të bëjnë vandalizmat të tila që do t'jenë të lirë.